Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin javor nga data 24 dhe në datën 30 mars të 2025. Është një javë ku do flitet shumë për çështjet e financave, do flitet shumë për rregull, për padrejtësi që janë bërë dhe jo vetëm. Do shikojmë gjëra që mjaft informacione ku kërkohet kujdesi, kërkohen gjëra që duhet jemi shumë të vëmendshëm për atë që themi dhe ku do të shkojmë. Meqenëse se kjo javë është javë e ndryshme nga javët e tjera, sepse mbyllet i kapitull, mbyllen shumë gjëra nga shtatori i vitit kaluar me këtë javë. Po, duket e çuditshme, po t'i vini re, gjërat ndodhin, sepse do kemi shumë ndryshime në fushën e punës, disa do lëvizin nga vendi punës, disa do përfitojnë të drejtën e tyre, disa do fitojnë një çështje dokumentacioni ose diçka kësaj natyre, dhe janë shumë gjëra që do të lidhen, janë shumë gjëra që arrin dhe marrin dritë dhe jo vetëm.